Alma, mirë se erdhe në Bordeaux. Mirë se u gjeta. Për një njeri që del çdo mëngjes i kuruar në ekran, si janë oraret e ditës, kur fle dhe kur zgjohesh? Kjo është sfida më e madhe që ka një njeri që zgjohet herët, jo vetëm në profesionin ton. Mundohem shumë që të flej herët rreth orës 11 dhe zgjohem në orën 4:30 gjatë gjithë javës. Kështu që mendoni vetë se sa sfiduese është dhe se sa me pak orë gjumë jam unë sot. Kështu që përgatituni për pyetje pak të shkurtra. Kur zgjohesh, cili është mendimi i parë që të vjen? Uroj të kap makinën që të më dërgojë në Vision Plus për të kapur orarin e punës. Kjo është përgjigja gjëja e parë që unë mendoj, dhe e dyta që të marr gjitha veshjet që më duhen për të nisur ditën, se pa veshjet nuk ka një program. Mëngjesi yt i preferuar, cili është? 7-5, duke qenë se u bë sezoni 4 që unë e moderoj së bashku me kolegun tim, besoj se është rutina ime e preferuar për shkak se nuk di të bëj ndryshe. Më pëlqen ritmi që t'i jep emisioni mëngjesit dhe gjithashtu mënyra se si unë e kam organizuar ditën dhe mëngjesin tim menjëherë sapo përfundoj programin. Kështu që po, puna mund të bëhet gjithmonë më e dashur në rast se ti bën atë që do. Për ata që nuk të njohin, prezantimi si ka nisur për ty? Ka nisur nga një reklam ku unë kam shkuar për të realizuar prezantimin e një produkti dhe zonja që kishte markën për cilën po kërkonte një modele, në atë periudhë unë isha në fillimet e mia, zgjodhi që unë të isha një prezantuese sesa një modele pasi bëm një bisedë së bashku. Ka qenë një punë shumë e vogël e parë, por që shënjoi gjithë rrugtimin tim, kështu që unë jam shumë falenderuese. Ndonjëherë ka disa hapa të vegjël të cilët duhet hedhin patjetër për të mbërritur një rrugë më të bukur për veten. Shkollimi yt lidhet me median? Nuk jam rastësisht në fushën e gazetarisë, kam përfunduar Universitetin e Tiranës për gazetari politike në 3 vjeçar dhe më pas masterin për komunikim. Është diçka që e kam zgjedhur dhe e kam dashur gjithmonë, ndoshta ajo televizioni, gazetarin, pastaj televizioni ishte ai që më zgjodhi mua. Si e menaxhon një situatë të papritur gjatë një emisioni? Në fakt, kur jeni transmetim direct live çdo ditë nga ana në të premte, situatat e papritura ndodhin gjithkohës dhe disa prej tyre kuptohen nga publiku, disa të tjera kalojnë ashtu pa kuptuar, fal një ekipi që punon për vitesh dhe e di mjaft mirë se si ta kamufloj situatën. Unë kam patur disa situata ku më ka kapur e qeshura për shkak të ndonjë pyetje apo ndonjë përgjigje të caktuar dhe jam munduar shumë të mendoj gjithë mendimet e këqija të mundshme që mos ta jap vetë të qesh live. Por ka ndodhur dhe që kam qeshur dhe publiku e ka kuptuar, e di tashmë që ne jemi njerëz dhe ndonjëherë ndikohemi nga gjithçka që ndodh në atë studion ton të vogël, por që mbërrin tek familjet shqiptare. Kështu që publiku, faleminderit. Ka pasur një intervistë të paharrueshme për ty? Po, kur në këto ditë jam kthyer pas në kohë për të kuptuar se si i kam ndërtuar intervista të paktën në 2-3 vitet e para, u bën 6 vite tashmë që unë e bëj median dhe u ktheva te një nga intervistat që unë e quaj më të ndjera, intervista me Klera Gjoshën në atë periudhë post pandemie. Ajo erdhi vetëm disa javë pasi kishte humbur babain e saj në studio dhe të dëgjoj emocionet reale, dhimbjen dhe gjithçka që ajo komunikoi me forcën për të treguar mesazhin që jeta vazhdon. Unë e quaj një nga momentet më të bukura, sepse në ekran ne shohim shumë intervista, por shohim shumë pak momente reale dhe njerëzore, kështu që e kam vlerësuar shumë atë anën e bukur, të thjeshtë, të drejtë për drejtë të Klajdës në atë periudhë. Ndaj e quaj një nga intervistat më të mira. Çfarë mendon se bën një prezantues të shkëlqyer? Prezantues, po edhe çdo profesion tjetër, mendoj se bën praktika. Pra, çdo ditë duke u munduar të mësosh më të mirën, të mësosh kurrë që unë i di të gjitha. Ky është sekreti për të qenë një prezantues i mirë apo një profesionist i mirë në secilën fushë. Po ai që të pëlqen më pak? Më është bërë shumë herë kjo pyetje. Unë mendoj që nuk më pëlqejnë prezantuesit të cilët ndonjëherë mundohen që të krijojnë një staturë jo reale. Pra, mundohet të kopjojnë dikë që ka në mendje për të arritur një sukses të caktuar. Gjëja më e bukur që mund të bësh në gazetari, por sidomos në prezantim, është të kesh pak nga vetja. Në momentin që publiku të sheh mirë dhe ky publik sot është jashtëzakonisht i zgjuar dhe të sheh ty vërtet në prezantim, ai është vërtet sukses. Kështu që kushdo që përpiqet të bëjë diçka që s'është reale dhe është imitimi i diçkaje që ka parë së fundmi në ekran, unë mendoj që është një metodë e pasuksesshme. Çfarë aftësish mendon se janë thelbësore për një prezantues të mirë?
Praktika e përditshme, të mbaj pasionin gjallë është shumë e rëndësishme që ta doj çdo ditë atë që bën. Dhe kur i referohem medias edhe prezantimit gazetarisë, në rast se ti nuk je kurreshtar edhe nuk e ke atë shkëndijën e pasionit për profesionin ndezur çdo ditë, është pak e vështirë ta bësh ndryshe këtë profesion. Në të kundër do zhgënjehesh, do lodhesh, do tërhiqesh dhe publiku do të shohë dikë që vërtet e do atë që po e bën, sepse rrjedhimisht është duke bërë një punë të cilën e bën më mirë, duke qenë se impenjimi është jashtëzakonisht shumë herë më i madh, edhe ti je vetë i lumtur, pra përçohet në shikimin tënd. Kështu që pasioni do thoja. Çfarë roli luan media sociale në punën tënde? Ishte për mua nuk do doja kur të kisha një rrjet social. Jam shumë e lodhur nga rrjetet sociale, nuk ndonjëherë mendoj që është kthyer në një fasadë ku të gjithë marrin pjesë, askush nuk është jashtë tyre, detyruar nga rrethana, detyruar nga mënyra se si shoqëria tashmë e shikon si një pasaport online prezencën tënde në rrjetet sociale, por do doja shumë që gjithë si shoqëri, përfshirë edhe mua, të shpenzoja shumë herë më pak kohë. Unë aktualisht e përdor edhe për profesionin, për punën time të përditshme, mundohem të përzjedh personazhe për programin që ne drejtojmë çdo mëngjes në Vision Plus, nga ana tjetër mundohem shumë edhe të informohem për gjithçka që ndodh, kështu që është një instrument për profesionin tim. Për sa i përket pastaj profilit tim personal, do doja shumë që të shpenzoja më pak kohë. Çfarë temash je më e apasionuar për të mbuluar? Unë jam nisur me temat që i përkasin kulturës, karrierën, pastaj kam vijuar me turizëm dhe vërtet e kam dashuruar turizmin. Aktualisht prezantoj programin e mëngjesit në 7:05, që është një program që kushdo që na ndjek e di mjaft mirë që ne prekim çdo gjë që shqetëson qytetarët në të përditshmën e tyre, aktualitet. Dhe është bërë pak e vështirë të përzgjedh se çfarë teme unë kam për zemër. Aktualisht, duke qenë se jam fokusuar në gjithçka që ndodh dhe prek jetën e qytetarëve, mendoj që temat të cilat mua më motivojnë janë dhe temat të cilat japin informacion të dobishëm për ata që na ndjekin, duke nisur që nga ekonomia për të vijuar me çështje sociale, të shëndetit, të arsimit. Si menaxhon kritikën? Në fillim nuk kam qenë një menaxhuese e mirë e kritikës, edhe pse në duke, në pamje të parë, bëja sikur e pranoja. Realisht më vriste shumë çdo fjalë apo çdo koment. Me kohën kuptova që vetëm duke marrë kritika për gjithçka që duket në ekran apo në punën që ne bëjmë, qoftë në mënyrën se si pyesim, se si flasim, qëndrojmë, dukemi apo buzëqeshim, pra janë disa detaje të cilat nuk kam mendje për gjithçka komentohet nga publiku, na kanë bërë që të rritem, të përmirësohem dhe jam në një fazë që e falenderoj çdo që më dërgon një mesazh kritike dhe këtu nuk i referohem vetëm kolegëve tanë, por i referohem dhe publikut të dashur, të cilët unë i quaj kritikuesit më të mirë të mundshëm, kanë një sy të paparë për të kuptuar se çfarë nuk shkon ndonjëherë dhe gjithmonë mundohem që në seksionin e komenteve në rrjetet sociale kur ka ndonjë kritik ta marr, ta përpunoj tek vetja për të parë se çfarë nuk ka shkuar mirë edhe të përmirësohem. A mund të përshkruash një ditë tipike në jetën tënde si prezantuese? Unë nis ditën orën 4:30, në orën 5 të mëngjesit dal nga shtëpia, në orën 5:30 lexoj gazetat për të shtypin e ditës për t'ia bashkëngjitur programin që unë drejtoj, shkoj drejt grimit, në 7:05 jam live në program deri në orën 9:30 minuta, menjëherë pas të transmetimit 2 orë gjysmë live, unë shkoj drejt një mbledhje me gjithë ekipin ton, ku diskutojmë temat të cilat do të jenë në ditën pasuese dhe në vijim i lë kohë familjes, në vijim i lë kohë shëndetit, mundohem të ecë shumë, mundohem të shkoj në palestër, mundohem të shoh një film cilësor, mundohem të lë kohë dhe pasioneve, në mënyrë që të jem edhe unë e lumtur për të bërë gati për ditën tjetër, sepse më besoni mëngjesi tjetër vjen shumë shpejt. Cila është gjëja që të pëlqen më shumë në punën tënde? Të quhesh në ndihmë njerëzve. Nëse ka diçka që po e bëj ndryshe në këtë program çdo ditë në mëngjes, është të sjellësh një informacion i cili është i dobishëm për ata që të ndjekin çdo ditë. Duke u nisur nga tematikat e ndryshme, ndonjëherë qytetarët duan të dëgjojnë se çfarë po ndodh me taksat e tyre, çfarë po ndodh me problematikat që i shqetësojnë çdo ditë, edhe duke qenë se në të vërtet hera herës duken sikur janë një popull që nuk dëgjohen nga ata që janë në krye dhe duhet të dëgjohen. Më ndodh që disa informacione të përcillen më shpejt nga media se sa institucionet përkatëse. Ndonjëherë është dhe bashkëpunim, pra nuk dua të jem të mbështes vetëm media në këtë drejtim. Si e sheh të ardhmen e prezantimit televiziv në këtë fushë që po evoluon çdo ditë?
Nëse nuk do ta shikonim në sy realitetin për të kuptuar që online na ka ndikuar të gjithëve, si revistat, radion, televizionin, nuk do ishim duke qenë të vërtet me veten dhe publikun. Ndaj mendoj që ka ardhur koha që ne të përshtatemi, të bëhemi të shpejt në informacion, të sakt, mos harrojmë këtë detaj të rëndësishëm për profesionin ton dhe të sjellim një material i cili e mban vëmendjen e publikut, po pa i zhveshur vlerat televizionit. Pra shumë e rëndësishme të shkojmë shpejt përmes online-it, pra unë e shoh si një instrument për të mbërritur tek publiku, por jo të ndryshojmë boshtin me cilin jemi mësuar të bëjmë televizion në botë edhe në Shqipëri. Mos i humbasim vlerat tona, shumë e rëndësishme për të qenë tek familja në mënyrën e duhur, në formën e duhur. Si e balancon jetën personale me karrierën tënde? Është shumë sfiduese të kesh kohë për veten kur je në një program të përditshëm, kurse që ka bërë emisione mëngjesit në çdo media më kupton më së miri, por ja që ja dalim t'i bëjmë nga pak të gjitha, edhe të ushqejmë pasionin për punën, edhe gjithashtu të kujdesemi për njerëzit e zemrës. Për sa kohë të bërë një programim të mirë dhe mëngjesit ta jep këtë mundësi të ditës, ja dal të kem kohë dhe për njerëzit që dua fort. Është dikush në jetën tënde? Po. Kë telefonon kur mërzitesh? Mami është telefonata e përhershme, e përditshme, e pasditteve të mia, por të thënë se si ka shkuar dita, është detektuesja më e mirë në zërin tim se nëse jam e lumtur apo jo, nëse ka diçka që shkon apo nuk shkon, unë mundohem shumë që ndonjëherë mos i them gjithçka që ndodh për mos ta mërzitur, por është një detektive e jashtëzakonshme, është peshk në horoskop, kështu që mendojeni vetë se sa nuhatje të mirë që ka. Kështu që mami është telefonata më e bukur dhe më e rëndësishme e ditës. Kur dëgjon fjalën aksident, çfarë përjetimi ke? Është një ngjarje për cilën unë kam folur në media, edhe pse jam munduar shumë ta mbaja për vete për një kohë shumë të gjatë. Unë kam patur një problematik në sheshgjëri me sipër dhe në sajtin një ngjarje që ka ndodhur kam përfunduar për një kohë të gjatë në spital. Më është dashur kohë të rikthehem në punë dhe ka qenë një nga momentet më të vështira që unë kam patur ndonjëherë në jetë për shëndetin. Ditë them që për jetë kujdesem më shumë për shëndetin tim dhe në qoftë se ka diçka që vërtet i duhet kujdo, është të ketë shëndet të mirë, të gjithë të tjerat më të realizohen. Cila ka qenë dita më e vështirë për ty? Nuk do thoja problematika që kam patur unë me shëndetin, ka qenë një problem i timati me shëndetin. Ditë them që ne jemi në një moshë ku fillojmë të kujdesemi për prindrit dhe mundohemi shumë t'ju gjendemi jo vetëm ato telefonatet, por edhe kur ata fillojnë të kenë këto problemet e moshës në këtë periudhë, ndaj dita më e vështirë ka qenë kur kam mësuar për një aksident të timati. Dhe uroj shumë për këto që po e ndjej këtë segment, mos ta përjetoj kurrë një moment të tillë. Pa jo më e bukur? Çdo ditë nuk dua të përzjedh një ditë. Çdo ditë është e bukur, unë mundohem ta shikoj ditën me shumë pozitivitet, ndonjëherë më shumë se ç'duhet, madje i mërzis kolegët me dozat e mia të pozitivitetit. E nis ditën me një buzëqeshje të madhe, kështu që çdo ditë është shumë e bukur për të jetuar dhe për të përfituar nga ajo. Je një vajzë selektive apo me shumë shoqe? Unë kam shumë përzemërsi për njerëzit dhe ndonjëherë duket se u kam shumë i kesha sepse jam gjithkohës e sjellshme dhe e vlerësoj shumë të jap një buzëqeshje dhe të marr një buzëqeshje pas, më gëzoj njerëzit e lumtur. Por nga ana tjetër në shoqërinë time kam pak mikesha, mund të numërojnë me gishtat e dorës, madje një nga mikeshat më të ngushta të mia nuk është më në Shqipëri, jeton jashtë dhe kjo po ndodh dita ditës, edhe ndonjë tjetër do më zhvendoset, kështu që jam selektive, jam shumë selektive dhe më kanë bërë edhe vitet të jem akoma më selektive. Ke miqësi me vajzat e tjera të ekranit? Po, të kesh miqësi me vajzat e tjera të ekranit është më se natyrshme. Vajzat që bëjnë ekran në Shqipëri, unë kam një vlerësim vërtet veçantë, sepse nuk kemi në terrenin më të mirë të mundshëm për të bërë media, dhe pse televizioni në vitet e fundit ka patur në mendimin tim gjithmonë një përmirësim. Kështu që po, kam miqësi, janë vajza shumë të dashura, janë vajza që punojnë fort, edhe sa herë që na bashkojnë aktivitetet, eventet, kemi një lloj përzemërsie për njëra tjetrën dhe më beso, jemi dhe aty për ta trokitur secilën arritje që ka gjithsecila dhe kjo është e bukur. Ku vajzat janë aty për njëra tjetrën. Kjo më pëlqen vërtet shumë. Aventura më e bukur që ke bërë? Çdo udhëtim që marr përsipër, mundohem shumë në ato pak pushime vjetore që kam për shkak edhe të angazhimeve,
të udhtoj në një destinacion që nuk e kam parë, mendoj që është i bekuar kushdo që udhton dhe i shpenzon parat për udhtime, kështu që sa herë që bëhem gati dhe presim bilet avioni ose krijoj një itinerar, bëj disa rezervime, bëhem gati për aventurën e radhës më të bukur. Gjitha vendet që kam vizituar së fundmi kanë qenë një aventurë vete. Muzika që dëgjon kur je e mërzitur. Unë jam një fan se madhe e Lana Del Rey dhe tashmë jam me Billie Eilish, por dëgjoj dhe muzikë rock, është një mix, por që kushdo që i ka hedhur një sy playlistës time të muzikës, më quan një njeri melankolik. Kështu që mendojeni vetë, unë dëgjoj gjithkohës një muzikë që ndoshta duket sikur jam i trishtuar, por në të vërtetë nuk jam, është thjesht muzika që unë kam për zemër. Filmi që të bën të qash, sa herë sheh? Unë i dashuroj filmat. Mundohem shumë që çdo ditë të shoh një film dhe këtë ja kam premtuar vete sepse e quaj një dritare të artit që vërtet më jep shumë shpirtërisht edhe marr emocione jashtëzakonisht të bukura. Një film së fundmi që mua më ka bërë vërtet të qaj, nuk e kam riparë, e kam parë për e të parë, ka qenë Joker 2, mënyra se si trajtohet shëndeti mendor dhe se si përkthehet gjithçka ndodh me ty ndikuar nga shoqëria, për mua filmi i fundit flet më shumë për atë që ndodh brenda nesh edhe ndonjëherë me rritjen thjesht kthehet në formën e një traume nëse nuk merr shërimin e duhur. Pra është një rrugtim shpirtëror. Nëse jemi të kujdesshëm kemi të bëjmë me një njeri i cili nuk është dëgjuar, nuk është kujdesur kurrë askush për të shpirtërisht, edhe rezultati është ai që shohim në filmin Joker 2. Është një nga filmat që vërtet më ka emocionuar shumë. Libri më i bukur që ke lexuar? Është një novele Gabriel Garcia Marquez, 100 vjet vetëmi, kushdo që e ka lexuar e di se për çfarë e kam fjalën, gjithashtu doja të veçoja gjithçka që është shkruar nga i madhi Kadare për shkak se gjuha e përdorur është e jashtëzakonshme. Kam patur një periudhë në gjimnaz që çdo libër që merrja të Ismail Kadares mundohesha që një fletore ngjitur të shnoja çdo fjalë të krijuar me mjeshtëri nga ana e tij që nuk e përdornim zakonisht në përditshmën tonë dhe vërtet kam marrë shumë. Je njëri besnik, të tjerët rrëfejnë sekretet e tyre tek ty? Nuk rrëfejnë shumë sekrete, po jam besnike. Për gjërat që kanë vërtet vlerë dhe peshë, për gjërat që më rrëfejnë miq, jam shumë besnike, mundohem shumë që mos të jem një peshore llafazane. Shumë mundohem. Por për gjërat e vogla të cilat janë në kuadrin e thashethemit pa dëme, ndonjëherë mi thon mua, unë ja them një mikeshës time dhe kështu vazhdo situata, por duhet ta pranojmë që bëhet fjalë gjithmonë për gjëra të cilat janë pa dëm, gjëra të vogla që mësojmë ndonjëherë në rrethin tonë shoqëror dhe kush nuk e bën. Përtej ekranit, çfarë të pëlqen të bësh? E thash edhe pak më parë, të shoh një film çdo ditë, të gatuaj, është një nga pasionet e mia, të udhëtoj dhe ndoshta edhe shopping, pse jo? Është një terapi më vete. Ku e sheh veten pas 10 vitesh në jetën tënde personale? Pas 10 vitesh e shoh veten duke bërë këtë çfarë po bëj aktualisht, çfarë dua unë më së shumti. Nuk ka rëndësi në cilin kënd të medias jam, për sa kohë po bëj gazetari, do jem e lumtur dhe do jem e përmbushur në atë çka unë bëj dhe kam qëllim. Jam në një fazë të jetës që shumë kush që e ka përjetuar më kupton, them Zot na lër kështu siç jemi. Pra, gjithçka është e bukur, qoftë në profesion dhe qoftë në jetën personale. Po në atë personale? Po pse jo, duke qenë se do i plotësoja dëshirën në nënës time të kem një familje dhe të kem ndërtuar dhe unë atë foljen e bukur. Pse jo? Ime më tani do jetë shumë e lumtur që po dëgjon këtë. Alma, faleminderit. Faleminderit juve.